Kush është për? Në mbledhjen e djeshme të asamblesë komunale kaloi ndërtimi i hotelit në parkun e qytetit. Kjo u ndështua nga opozita edhe ditën e djeshme në asamble. Mirëpo edhe sot, duke më shkas nga kjo ngjarje, lëvizja vetvendosje thirri konferencë për media. Ne kërkuam që të shtyhet si pikë rande e ditës dhe të diskutojmë së bashku se nëse është për interes të komunës Gjakovës, hajde ta shohim se sa përfiton komuna Gjakovës dhe ato pyetje që i patëm ne. Por refuzoj të gjitha dhe dyshimet tona janë që negocimi për të dhënë në shfrytëzim kjo parcelë nuk ka filluar një muaj siç parashihet me letra, po kjo shihet që janë hapa 3-4 viteve më parë me paramendim ku ju është përshtatë të gjitha kushtet e investitorit i cili do të investojë. Kryetari i komunës është për të mbrojtur pronën publike, për ta zgjeruar pronën publike dhe neve po na zvogëlohet hapësira publike. Për më tepër po jepet për shok e shoqet e veta, për jaranat e vet, po jepet për interesa partijake e personale dhe kur tenton të nashet që kjo është për interes publik, atëherë pyetja është cili është interesi publik aty. Dhe pyetja që publike që duhet të ja bëjmë Ardianxhinit është cili është përfitimi i yt. Kryetari i komunës dje tentoi që me një farë forme të shantazhojë asamblistët duke thënë që këtë pronë po dëntojnë kriminalët ta marrin në tjetërsim dhe pungojnë pas dokumenteve. Nëse kryetari komunës sot më ngjas nuk e ka thirrë policinë hetuese dhe prokurorin që të jap dëshmi të asaj fjale publike që tha, atëherë kjo mund të jetë bluf. Dhe është tentu mu shantazhu asamblista që më jap votën për. Por hajde po thojmë që çka po thot kryetari është e vërtetë. Pikrisht nëse ajo çka po thot kryetari është e vërtetë që prona është në dyshim, a është e komunës, a është e privatit, atëherë nuk është dashmë hi në këtë procedurë dhënien shfrytëzim. Sepse hipotetikisht në rastin më ekstrem të mundshëm, nëse prona e kalon privatit, ne duhet si komunë milionat me apagu investitorit që na ja kena nga plehen me ndërtu. Shipe Fejza foli për pikat kyçe ku pati shkelje të ligjit në këtë procedurë. Kryetari e negocion pronën komunale vetëm në 3 raste. Atëherë kur interesi i komunës është që të investohet në industri të prodhimit, industri përpunuese, industri ushqimore, parqe industriale dhe teknologji. Kur prona ka dalë në rasti dytë është kur prona ka dalë në shfrytëzim afatgjatë, por që nuk ka pasur interesim në 3 vitet e fundit, dhe kur prona gjithsesi duhet të jetë në listën publike të pronave për dhënien në shfrytëzim 3 vitet e fundit. Me qenë se dje në mbledhjen e asamblesë, kryetari Gjini e pranoi vetë se ka pasur interesim nga ofertues të tjerë për këtë pronë komunale, dhe ky e ka zgjedhur që të negocioj vetëm me një ofertues. Kjo është më së qartë për ne që këtu ka shkelje, sepse kjo pronë shumë mirë ka mundur të dalë edhe në ankant publik. Nga këtu u tha që do të vazhdojnë të ndërmarrin veprime të mututjeshme në lidhje me këtë çështje.